Operacione që policia e shtetit po zhvillon në gjithë vendin për kapjen e personave të shpallur në kërkim sollën një tjetër të arrestuar në qytetin e Shkodrës, një 53-vjeçar me inicialet LH, banues në fshatin Grudere, u vu në prangat e uniformave blu pasi rezultonte i shpallur në kërkim për veprën penale, kultivimi bimve narkotike. Për këtë shëndas, gjukata e shkallës së parë në Shkodrë me vendim të datës 20 dhjetor 2020 ka caktuar masën e sigurisë atë të arrestit me burg për kultivim kanabisi kryer në bashkëpunim. Ky shtetas në gusht të vitit 2020 në bashkëpunim me shtetasit me inicialet PC dhe LN të ndaluar më parë, dyshohet se ka kultivuar bim narkotike cannabis sativa në fshatin Mazrek. Aso kohë policia zbuloi zonën e kultivuar me cannabis, ndërsa kryente krijen e territorit në kuadrët kontrolleve për kultivim të lëndëve narkotike. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Shkodër për veprimet të mëtejshme ndaj 53-vjeçarit. Me urdhër të drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Gledis Nano, në gjithë vendin po ushtron kontrolle për kapjen dhe vënien para përgjegjësisë të personave me precedent penal.